të gjithë vinë në Tiranë, vjen dikush në gjykatë lartë, gjykatë kushtetuese, vjen në Tiranë se këtu është, vjen dikush në spital kryesor, vjen dikush këtu në parlament, dhe duhet themi që shërbimet që ofron Tirana si kryeseli e qeverisë, e shtetit, e gjykatave, e gjithë institucioneve qendrore, ka një kosto, e cila nuk llogaritet dot më për banor, por për përdorues. Pas kësaj deklarate, Bashkia e Tiranës reagon duke shpjeguar se nuk bëhet fjalë për taks shtesë për ata që hyjnë në kryeqytet. Për mediat, u tha se kryeqyteti duhet trajtohet ndryshe nga buxheti i saj i përket granteve të qeverisë, pra që ndihmat mos llogaritet në bazë të banorëve, por të përdoruesve, duke qenë se në Tiranë merr ndihmë e gjithë Shqipëria e jo vetëm banorët. Përpara se të flasë për taksa të reja, kryebashkiaku duhet të tregoj se ku kanë përfunduar taksat që u ka marrë qytetarëve deri më tani. Sot Tirana ka më pak rrugë, ka më pak ujë, ka më pak hapësira të gjelbërta, ka më pak parqe dhe më pak pemë se 4 vjet më parë. Atëherë ku kanë shkuar taksat që kemi paguar? Në 4 vjet ka shpenzuar rreth 600 milion dollar taksa, ka shpenzuar rreth 140 milion dollar më shumë se para ardhësive. Ku kanë shkuar këto lekë? Vetëm nga taksa e ndikimit në infrastrukturë janë mbledhur në 4 vjet mbi 140 milion dollar. Çfarë kanë marrë qytetarët mbrapsht nga këto lekë që janë detyruar të paguajnë çmime të rritura të shtëpive? Janë paguar në 4 vjet rreth 13 milion dollar tarifa parkimi, të cilat shkojnë për gjelbërimin e kryeqytetit. Gjithsej, bashkia ka mbjell rreth 150.000 pem, që me një kosto 5 dollar për fidan, i bjet jenë hargjuar 750.000 dollar, ku kanë shkuar 12.25 milion dollar që mbeten. Janë mbledhur taks për infrastrukturën arsimore 25 milion dollar këto 4 vjet. Ju tha qytetarve na jepni lek se do t'u japim shkolla. Ku janë shkollat? Ku janë shpenzuar 25 milion dollar? Urit shmimi ujit me pretekstin se do të bëj ujë sjellësi dhe do të kishim ujë të pishëm 24 orë në ditë. Ku është ujë pishëm 24 orë? Ku shkuan 11 milion dollar që u mblodhën nga rritja e çmimit deri më tani? Uri tarifa e pastrimit për qytetarët dhe aktualisht bashkia grumbullon nga qytetarët 5 fishin e asaj që grumbullonte në 2014-ën. Çfarë shërbimi morën qytetarët shtesë për të justifikuar këtë rritje maramondse të kostos që paguajnë? U dhjetëfishua tarifa për zënien e hapësirës publike për biznesin. Lekët që u janë mbledhur qytetarëve për këtë tarifë janë rritur me 600%. Bashkia Tiranë ka programuar për investime rreth 200 milion dollar këto 4 vjet. Veprat e mëdha të financuara nga bashkia janë vetëm sheshi Skënderbej 13 milion dollar, zgjetimi i bulevardit Zogu i parë që kushtoi 4 milion dollar, rikualifikimi i komunës së Parisit 8 milion. Këto janë veprat e mëdha që janë financuar nga bashkia këto 4 vjet. Të gjitha shkojnë 25 milion dollar. Nëse po imagjinojmë që janë përdorur dhe 25 milion dollar të tjera për rrugët e lagjeve, shtrime pllakash trotuarit të dëmtuara dhe rikualifikime urbane sheshesh mes pallateve, ku kanë shkuar 150 milion dollar të tjera? Bashkia ka vendosur rekord botëror për kostot më të larta, ku 600 metër bulevard po e riparon duke shtruar me asfalt me plot 6 milion dollar. Trafiku nuk e shkaktojnë të ardhurit, e shkakton babëzia e rionit që ka dhënë leje ndërtimin në çdo hapësirë të mundshme që mund të përdorej për të zgjeruar pak rrugët. Në 2017-ën ka dhënë 450.000 metër katror leje ndërtimi, në 2018-ën ka dhënë 950.000 metër katror, në 2019-ën vetëm 3 muajt e parë ka dhënë 500.000 metër katror leje ndërtimi. Këto e shkaktojnë trafikun. Erion Veliaj duhet të përgjigjet një herë për këto përpara se të fillojë të mendojë për taksa të reja, aq më tepër taksa diskriminuese. Tirana nuk ka pasur nevojë për taksa diskriminuese asnjëherë. As tani nuk ka nevojë për taksa, ka nevojë për menaxher të vërtet, ka nevojë për dikë që jeton në qytet, jo në vilat me pishin në komplekset luksoze, kodrave jashtë qytetit. Në vend që kryebashkiaku të sqarohet kur e bën një propozim, preferon që të sulmoj mediat, duke mos pranuar kështu as ngritjen e problematikave që shqetësojnë banorët e kryeqytetit.